nderuar dëgjues të programit të Drejt për Drejt Mirëmëngjes Shkodër. I ftuari im sot është shumë special. Jo vetëm për rëndësinë që ka pesha e viteve, por për aktivitetin e tij mjaft të spikatur. I ftuari im është special sot, sepse është pjesëmarrës në veprimtaritë artistike të Shkodrës në një numër të pafundëm vitesh, do thoja. Është special sepse është bashkëpunëtor me mjeshtrit më të mëdhenj të muzikës në Shkodër. Është special sepse veprimtaritë që ai ka marrë pjesë janë të shumta dhe ai është dëshmitar i veprimtarive që shpeshherë kanë zënë fill këtu në Shkodër. Është special sepse në gjithë jetën e tij ka qenë i pandar nga instrumenti i tij, tromba. Është zotni Abdullah Haxhia. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët, zotni Abdullah. Nderim dhe respekt për ju. Faleminderit, faleminderit. Më vjen mirë që sot jeni në Mirëmëngjes Shkodër, shumë njerëz në Shkodër ju njohin, ju i njihni, keni kujtime, kanë kujtime me ju, sepse aktiviteti juaj ka qenë i hershëm, i bollshëm. Sa vite aktivitet? Tash llogariti veti 47. Në vitin 47 keni filluar. Po. Në 48 kam bërë efektiv në bondi kam ra. Dhe kështu, po? Tash ti me të thënë drejtën, unë pa të dashtë klarinetën. Mirë po, mjeshtri driti po shpirti, a ka një shpirt malë, nuk i vjen. Ja, e këta thirë mjeshtër, se ka kënë mjeshtër, Zef Kurti. Zef Kurti, i famshmi Zef Kurti, Pa. I bandës muzikore. Pa, se jati ti e ka kriju bandën, Palok Kurti, i plakur, se Palok Kurti ka kërë edhe i viri Zefit. Po, kështu e kanë patur dinastin, Paloka Zefi, Paloka Zefi. Me të drejtën, a i më ka dhënë me mishe me shpirt. Natyrisht, emocionet janë të pranishme, por ato shoqërohen me nderim dhe respekt, apo jo, zotni Abdullah? Pas shumë respekt që a kena pas mjeshtër, prind, më pak kur hishe, me folmet e si nona, ka pas nona dhe i bota me vedi, që i ka punë nona, familja zëtë mirë, Shkodër mirë po, edhe kur thashën ty bëni për vesh, rritëm, që kja është muzika. Po. Mirë po, u që për i karrike dhe shketin në rast hapjet e, por në tha egzësh. Po mirë po, në 47, në mosha jonë, këna pasë halë të madhë, ne e kënë nështu fjallin. Po si. Ju dha trombën në dorë? Pa, në dorë. Mërë thë, kja është për ty. Tash bjesër, unë më të thonë drejtën, kur kam kënë që kënë dhe filonin, ka kënë këngëtarë. Atë në orkestrin, ka kënë i farë Gjevat Borici, i ka ra klarinetës, e thoshe, a thu rritëm në i... Me marë klarinetën në dorë, E pra, klarineta pas ka qenë dëshira e parë. E po, një neshe, mere këte tha, kemi më kujtu një ditë. Edhe në fakt, 2 vjetë nuk kam di që është pjaca me shetit me shokë. Sa vjeç ishit atëherë? 60. Vjeç, i ri krejt. Po mirë, për të shkuar deri tek zotni Kurti, ju dini tek vetja se kishi pak talent, si e keni zbuluar këtë, kush ju ka zbuluar? Po havaj me votër, ma shumë të rejt, as kam di qa trombë, as qa muzika, as i sëtë s'kam di, kam kanë shumë profan. Me të thonë drejtër, po mirë po, me punë bëhen të në. Natyrisht.
Kur shkova aty, vole detyrë vetes, shkoshe se ai mjeshtri, driti ba shpirti, dilte heret 3 orë para se fillu banda, provat zyrtare, aty do vjerë po, Pertin Johnson e për durë, kishte një harmonio të kam të hasë, aty, na bote pro, unë nëse gjem mjeshtër, se vjetë ta trombet fill, atje boshe notët e gjata, kur i kryshe notët e gjata, o qote, U ngrihe nga vëndi, që ke O emocione, qote- s'ka problem. po qote Gjithë kemi emocione. vitet e unë e merte, hajde në dhomë atje. Merte klarinetën, e i vite klarinetës vetë, a i klarinet, unë tropë, të bo 2 zonët, me më eduku, me më zonët e më thote, në gjeftë unë. Që të gjë se të bëhet me punë, Natyrisht. ti ke vullnet, ti mbërën e ketë mirë, vazhda. Edhe unë, për zotën, jam mundu, thashë 2 vjetë, s'kam di si që është. Vetëm studim. Studim. Neshe, bile, ka ka një jak vuka, tërbisht i mirë, ka ka. Ai, ka pasi fatkesi se nuk njifte solfegjin. A kanë bakorit në bondo shtarake. Bo shtarë, që në bondo shtarake, i qesin partiturën, i bjeri dhe ti, bëni, për i bji vetë. Po jo më më E kuptoj. Neshe, Po ju e mësuat me solfesh, me teorinë e muzikës, me rregulla, me të gjitha, me zbërthyet partiturën. partiturën, edhe nuk në letin e driti për shpirti. Reshti parë, shkoshe në fund. Vazhdo që dytin. Ja me së tretin. I parin e dytin edhe i herë. Pra, Edhe me një i studim kontrolu, njësishëm. me i kontrolu se ka dhe aksidente, bemoli, bëhet me kuadrë, shinjet edhe bëhet natyrale. Duhet me kontrolu partiturën, se ashtë të thote shkreti, se po me i rati asaj, me kërë si bemol, e në fakt është natural, ti i bjen mrapsht, vazhdan me te, e duket se njaj i mrapshti është originali, E kuptoj, mësohesh keq. do është keq. Që E neshe me gjithë te, që ka thore, e pas keni dashur shumë. Edhe valaj, pas keni respektuar. valaj, e ka dekin 5 dishi. Në kohë më atë mirë që, e ka pa me trovën. Po mirë, ju a injektoi dashurinë për muzikën dhe për trombën në mënyrë absolute, apo jo? Çfarë mjeshtri? Ai të bëte me zërë me mësumi, kemi i ra, thote, kas dit, sa me zibon një muqur më e gjistave. E filloshe, Me nuanca. e filloshe me zet piano. Po një që në muzikë e thënë crescendo, Me crescendo dhe deri në fortissimo. po, del fortissimo, mo nej, po mirë po, sa mërë se frëmë, unë kam pasit mirë, dhërat për të bëdhe gjëtë, se pas kam para me diafragë, që se kam di që ku i thënë diafragë, Po. se diafragë më qërë. Pra është një regulator i mirë. Barkët, unë vetëm që kur ma lodhë buza, se kam mi. Një mjeshtri që ju e keni patur në mënyrë gati instinktive. Zotni Abdullah, por mjeshtria juaj me trombën u vazhdua për gjatë viteve dhe ju jeni pjesëmarrës i aktiviteteve të shumta, të panumërta, më bën përshtypje që jeni ndër instrumentistët e pak që sot mund të jeni dëshmitar të operës së parë. Ta shform ka dhe e shoku
Ja kanë trombë ditë në opera, Nino Baba, Gjovalin Baba. Po ju keni qenë trombë parë. Si kujtoni atë premier të famshme, të mrekullueshme, që ka shënuar histori në muzikën dhe Ka kam artin dash shqiptar. trombën, qa që unë s'kam ditë me da për gjokshit, gjithkom. Gjithkund me vete. Edhe gjithmonë që thotin nota gjata. E qoshe s'mazanto, i thoni italisht, në vdekje zonit, ku shka mo, e qoshe tak, po më qërë bajt gjithave, mirë një. Ajo këdashte, mirë po. Prenjakova ju zgjodhi, ju mori në orkestra, apo Po. si ka qenë historia? Gjate, po. Mjeshtri i madh. Po, mirë se po, ai, i tashti, dënë ti, tingull një gjohet, Po, natyrisht. kur më thej ditë, aua, si shkër, mërë balë, mirë, falim nërës. A para në thënë marë në orkestra simfonike. Ju pa tjetër... Po, i tha që në mjeshtër, që i kam thejërë. Pa nuk jem marë mjeshtër të roshë. Kishe kërkesa ndaj vetës. Pa, nuk jem marë mjeshtër. Ate e di vetët, a i e si e thë. Ti marë në orkestër, edhe e kam shku në orkestër. Do thonë drejtën, edhe me fanatizmin më të madhin. Keni respektuar partiturën. Keni patur pjesë nota të veçanta që jeni dalluar? Gjithë, këndër, për gjithë, po, në fakt literaturë muzikore ka pas pak fillim atëherë. Po, natyrisht. Po mirë, partitura e operës si të zhdukur? E ka përcyshme thjesht? Ka vijoj, po ka shkru që ka jof mirë, ka jof një trombën, ka shkru, ta manë për te me tinglu. Ta shti pa ditë një episod. Ishim në 62-shin në Vlorë, me rastin e 50 vjetorit të shlerimit, o bote takim kombëtar i bandave. Po mirë, por ne arave të gjithë shpirët i merë Kadia, po me qefës, me pa të bon kostumin, këtu në ona, të regisht, sërit kush, edhe na... Uniform. Po, bonda juën, prej vendet ku flashim, e djetë e salla që shkoshim, të në rrugën të Tiranë, në 2 kratë. Njerëzit të duke jo një gjuhë. Na, voni jemi në bonda generalëve. Sa bukur, sa bukur. Pra jeni dëshmitar i ecurisë orkestrës frymore të qytetit tonë. Ka patur shumë orkestrantë? Pak ka pas, po në fakt Shkodër ka pas orkestrat mirë, që në mas me trombë nuk ka që keq kur. Kush kanë qenë për shembull? Hernandoja ka kenë, ai që ka kriju. Po, janë... Hernandoja me Giovanni Canale, profesor italian. Po, që në vitin 1907, po. Atëherë pastaj e mori Palo Kurti e më vonë vazhduan. Palo Kurti me Zodini ka nga tropë. Jo, në kohën tuaj e kam fjalën, çfarë instrumentishtë kanë qenë dhe drejtuesish? Wallahi, instrumentistët kanë qenë në tropë, ka qenë Jako që të thashën ty, edhe Gjën Halidi. Po, Gjën Halidi e kenë trombist e bjerë, pa qartë i vedin të upi. I thoshe vetën. Pra, janë ca flak që duhen. Pse prish ma vedin, mërë, qëmi thoshe. Po mirë, të tjerë, në instrumentet të tjerë, klarinet... Po, ka bëj, në klarinet, i ka bëra 1 vjet, driti vashpjeti me Loro Kovacin. Ashtu, a? A i klarinet, unë trombë aty një këra. 1 vjet, se Kush ka qenë drejtues? Zef Kurti. Jo, më pas, në imësi, në vitet e më pasme.
Po që Fkurti ka kërë aty, ka kërë edhe një njëm që ti në shlaku, i kanë thonë, i kara baritonit, e që kë ka kërë, i di bile, shkohë ma heret e gjej me kërë partitura zë Fkurti. Mi se gjej mirë se vetë, o sa mirë era dhe thëtë se, po që po banë më mjeshtër, kam me në thëtë, shkërëti. Me baj koncertet, me vepra dhe pekot edhe me gjithi këto. Jam të uqyrë me gjithet një postan pyll. I pjesë Gjermane. Postan pyll, po se kënë se ai postieri hypte maja pemet e bite në katon, e bërë që në vestonë dhe vishë me marë se dirë për dirë me shumë së përrit e korë, e nëjshë, ty, po mirë po, e kapi shmunda dhe nuk ja rriti. Po, zëtëni Abdullah, ju keni marrë pjesë tek opera, tek banda e qytetit, por me estradën keni shumë aktivitet, apo ja? Në fillimin e saj, në 68-ën, tërëm kam kanë une, klarinet, Mohamed Grimci, fizionisht i përbëllusi, violin, Mark Kaftalli, kërë kitar, kërë Abdullah Salabego, kontrabas Qesk Jakova. Instrumentista të mirë të gjithë. Si e kujtoni ato vite, aktivitetet, duar trokitjet, suksesin? Si e kujtoni, dhe për punet, i ka shatë buk hashe, është ishe, i thosë grusë, i gjë. Ishe 25 minuta, s'kishte kohë pa të tepër, në këtë orë, keve më qu. Po kur të me po shuti? Ma ti, nëse, kështu ka nda punë. Ndash më daj, mërë tjetër, të qesh për të. Pra deshe, unë të thasë të ditë prej që kam dëshëruar të robën, kam kena dhe korekt. Korektes, kjo punë ka bë. Puna, shko shtarë në 53-shin. U bo parada në 54-shin. Edhe mirë, po, ty kush i kishte thonë, ti Krista që pa ndugu driti po shpijet, i ka kënë, i kanë pa ardhë me shëshnin vatra, prej Ameriket komplet vënda, në Shqipni, edhe ky ka kënë dirigendi. Pa, të jek atë, i kanë pak put në nofëllën. Duke hek qërdhambe. E kërgjitë që unë, bëdhe i mjeri e si dirigent, pa nuk je i bukur. Zëshën, që si dhe që, thote, e më kanë bëj bukur që ti, ditët e fotografi, që më do të më tash pa, do të më... E humori ju ka shëqruar. A do të ishte simpatit madhe për mu, se, që gjëve motër, gjithë burë ati që i bën punin, e respektet e gjë. Naturisht. Unë, s'kam vun vesh e s'kërkuj, atë nej, i bitaj, dhe një bo shpjeti, i gania me gjonin, atë, pishin, të esë, rrugës, me makin, dhe Abdullah, nuk du. Pra, korektesa, vullneti, këmbulja, puna... A jam ka bëmë. Ju kam bajt. Mirë, zëtë Abdullah, më thatë pak më herët që vija nga puna, pushoja pak dhe shkoja në prova. Nga cila punë? Po kam kënë magazinjer këpuç në të lapë, në trekti. Mirë po, thasho dy, unë ishe në band edhe në orkester, simfonike. Ishe në estratë, punojshe në kafe. Aktiviteti shumë. Po, nuk do të që 2 herë i kam që nuk i kam bërë akur. Ja, bile në dashme, kam po ban fjallë, ato se vajgjën i motas, adem ka zhazi, për shnet, po qova shkova të orkester. Sa të kja letër, shte për shkytë,
se dërspin e bëj unë, e paguj unë. Pra keni kërkuar pa. një Qa është thëmë Adem Kazazi? nivel. Ashtë pronari. Pronari thuj ka thonë Abdullaj nëse mrama, na blej rakije meze, ta bi vetë orkestrën pa pare, e bale hengë sa dush. Sonde jena në dispozicion tënë. Pra edhe aktiviteti në gëzimet familjare ka qenë i dukshëm tek ju, në dasma. Si kujtoni dasmat me zakonet, me çdo gjë që ata kanë Ta shti po dini të vetën regullat e dashove. Kena shku të martën mrama, ka dhëndëri aqit që avëmdia. Batën e të mërkurë ka dhëndëri. Tejten, që shko të dhëndia ka nusja, shko shqiptejten, përden edhe shtunen, ka nusja dilin ka dhëndëri, të hanin, prëp ka dhëndëri, ka vëra dhet. Një javë. Pa ta misën që, ka pashtë të zëtë të këtjetën, dërdi lesat, ko bishin, më mirë po të herë, bishin të shita tri, ishim, të shita, pa rajdo, kur, e që shikë Pra, ai kurioziteti është shumë interesant sa ai që zbulohet krejt. Është vërtet? Si shihni këtë kohë në raport me atë që ka kaluar? Jeni pak nostalgjik, por keni edhe të drejtën tuaj. Ishte njena, ta shbitë folë, aty të dhenë kafe, prej mrapa, pa vjene në buth. Qa banë me? Tythet, kam pas barë gjithmonë më. Me humor, me humor. Ja me vajzë, të savon. Ju ka shoqëruar humori gjatë gjithë kësaj periudhe? Humori? Po kam nej me tanë, ne kam nej me vazhdimisht, me këta humoristat. Po, duke qenë shkodran, natyrisht muzika, humori, komunikimi janë të pandashëm. Ta shti, Kot nuk thëmë. Kam ty një gjë këtu. Ka pa ba t'i qdaia, driti ba shpirti. Operetën Lilaja, ka marrë pjesër të to me pakëm nga në orkestër. Në Shkodër, të gjithë këndojnë. Këndojnë edhe punojnë. Qiteti ynë me namë, jetën me punë e kam. Sa bukur, i kujtoni. Kush kanë qenë këta këngëtarët dhe orkestrantët e asaj kohe? Po të ashti orkestrantët, orkestrë simfonikë kanë qenë 50 vetë. Po që kanë kryesor kanë muzikantët mirë, Mark Kaftalli, Driti Bashviri, ka violinisi mirë, Robert Pranushi, ka kanë edhe Paulin Shestani, violina që kanë në estratë. Mirë po, thash une kam pasi tip, kam qirë punin teme, partën teme. S'po do të gjë kërkush, do që si mos berar në gabim. Është vërtet, shumë. Bile, merëshe partën, e shqipshe, që unë pa ledzu, e pa sëlfeq. Nuk... Ja. Që të i bo sëlfeq. E zbërtheje. Zbërtheje, se unë jam të legjuj një këtu, e sëni du të me qku i tu. Se ecë, e mirë po... Tu të ledzosh pas reshta. Mirë, të ashti, unë shku me në 62 takimi bandave në Vlorë. Trombe pa solist, kam kënë. I ra që une marrë me thonë, tash me më thonë, a bune mira ma Abdullah? Tanë shpirt se ishte Sulba Holli, sekretari parë. Ishim të dhonë koncert në teatr vjetër, ka këtë dhe vjetër. E zhvit. Sulba Holli himan. Unë të bishidu me shokë, më kapë të për qafet. Ka pas shumë respekt. Më ka dashë, falemindesh. Unë i thëmë, ai
Mos sjell këtë dhe këtë të kishit e këtë sëmlet e besjell. Po se? Kush dhe që ti jesh, thëm, unë shkam kry tjetër. Pra sa Pa, më puthi, tha, shoku Abdullah, tha, qa thu, tha, për takimin që kishim i shku në Lorë. Pa nuk diskutohet, thëm, shoku e surë, thëm. Shish diskutohet, mërë, thëm. do ta fitojmë. Po ku shka për të demo? Po që? Pa le të bo, provo shoku e surë. Po ka varë, ka po, thëm, lërkë pavës, tha. E fitua. Dhe dëllë me lërrat festivalit. Në po me zhurin, me më të efterin, këmëndaj me një gjuhë. Mrekullueshëm. Por i kam ra, unë solo, Çfarë pjesë ka qenë? Cila pjesë ka qenë solo? motive dhe vjetra. Por dume prej dom. Ka pas. Martin Gjoka? Martin Gjoka, do Martini. Ka kanë fantazi Bounderman. popullore shkadarane. E mrekullueshme. Aty në shall, në Lorë, pas ka kanë një shqiptar amerikan që jetot në Washington. Po më kanë gjumë që i kamera. Ju a thonë presh. Ullë prek atë. Ku ka studiu këtë djali? Më falë se kam qefë. Jo, po këta janë fakte dhe janë kujtimet bukura. Pa mirë, po. Ne që maru për në të dalë. Preka, Abdullah, orda, mjesër. Ade se ke një shok që da me taku. Ma emre, edhe vetë me emre. Tha, na nuk i njifë, në tha, pa na njofti interpretimi jetë. Se marë, tha qërë. Ku ke studiu, tha. E thash vetën, Shkodër. Më jam autodidakt. Kam studiu kështu. Për fatis. Ja, ma shkavon si. Ta shti tham vetën, i në rrugë, thëm. Unë di me thonë një atë që kam po unë. Se unë kam nërë jetën teme. I ri kam kënë, nuk kam shku mu të shëru me femnë, e me lënë babakët, kam lënë femnë djenon, kam marrë muzikën në tjere. Po familjen e ke patur të mrekullueshme, të konsoliduar veç. Bashortën, fëmijët. Shumë mirë, shumë mirë. Po mirë, por me vllaznin ke patur Pa ma bërdes. një adrenalin të veçantë kur fitonte me bokinën në gojë për të festuar. Në stadium. Për të festuar. Edhe pas pjesë gjatë muhabetin. Lutje vlona me vllaznin. Po. Ishte Arabisht Alija në Shkodër. Të dhe në tribunë me Bilal Parrose me tënta. Njerëzit e kohës. Na bargone për vëllë. Por pipit. Qohet. Bilal ja këtë gjë. Në ko. Shefin i polish. Ma bjej të edhe. Vjede i shef po. Ati jedo. Hajtë të që Bilal. Ishte Abdullahi, unë Bilal Parrose rrishit e kasem kotëri. Po, pra ishi miq. Ishin miq e rrishim vazhdimisht. Po kur fitoj më sonë vllaznia? Nëse, ora qënës, se era qënë tak bëjmë golna, 3 golna. E kam pa qesh me te. Ki kënë ti? Pse ire? Po, ata të i bendu se janë zjarë fishet, e lirun portin. Pas ka qenë lojtari 12 në fush. Njërë po. E bukur, shumë e bukur. Tashti mu. Histori të veçanta. Epitet më kanë vonë. Dollëvoria. Po të ka pëlqyer? Shumë, jo me po shoft me. Të ka pëlqyer ky emër? Ky më ka met prej djalit bavë. Dollëvoria? Se ka ardhe gjini për jemi,
Se ka joftë të arrit, i ka thënë. Pa djali, hajde, i ku jemën, i Dolboris. E qyshet herë, Dolboria. Njifen e kështu në Shkodër. Pra, është ky emër i njohur, por që buron nga një aktivitet jashtëzakonshëm, nga një impenjim, nga një punë. Kam bërë dhe klubin Vasil Shanto Trovs në orkestrinë aty veta. Ka këtë parë Zefleke, driti Vasvjeti. Po mirë, po, jërë këtë bërë shumë aktiviteti. Ka këtë klubi Vasil Shanto, ka këtë edhe klubi i saj. Klubi i Rinis? Klubi i Rinis, po se po. Po ka këtë edhe klub punëtorës tjetër, industrial. Edhe me përpunin që për zotë, edhe me vajzë. Unë përdoshen kafe, në vitem 100 letër, Abdullah, në filan vend në ke, kur të des punin hajda atje. Mas kafes, kam keni pa përitushëm. Nuk kam pas, kam pas zemrën të pasën. Si bëte përshqipe, por në madhe, fa që s'marë më qene, për halë, s'ka gjë. E keni ushqyer shpirtin me dashamirësi dhe me dashuri. Kur thëm ty, unë e kam dashuru e tromber, ata që dashuri nuk është me fjallë. Me punë, me vepër. Ta shti, unë për diftej, më patë thënë, drejti bëha shpirti. Abdullah, orda mjesër. Muzika ka i sekret. Ka një frasë që thëtë në poco robato. Poco robato. Unë që di që italisë, ati që ta më thonë, pak me djedhën. Po mirë, po, kja pak me djedhën, më një maj mund 53-shit me zbardhi faqet, ka që të tërë muzikantave dhe bëndë ushtarake, asamblit, ishin tënët e të boqë, i pregaditje, që që ishte një pjesë bulgare, pa ka një habit, Dragoti, Hajri Dragoti, 4 vjetë muzikant, bëndë ushtarake profesionist. Me përvoj të madhe. Aj blute, po mirë, po kishte një pjesë bulgare, hite tromba para, pram pam pam pare pipim pare pipim pim piram që jam po karabat jo, po mirë pa i shpujt e biqitësi. Me sinkopa, me... Po, a i shpujt e biqitësi, bile i thoshin të shkadront, ma hajri, që a puna mërë burë, a i mas murit, i bjen, ti ke partin për para. A i po mirë pa, ti vite i nërë bëllë, po thotë që që po, që thush bërja hudha talent. E keni trombën në shtëpi për... Ja të kam bëhë gabim, e kam dërgju. As ti si ka dërgju, vete unë. Keni patur një trombë të mirë? Normal. Ta shi ishe në Itali, të djali që është pa djalin e djalit, des për ma marrë e aty, se shkume në... Ti qenë muzikor, gjithë fatë të ojë, gjithë fatë gjanës. Por, i thët e bipi, ati pronarit, që shqipte atë, një trombë, po, por ke? Por gjyshit, thët. A i bjena, më duke që po, i të këtë. Ma për unë e, më tapë në goj, pa para, pe piri, pa pam, pim, ma ke, italiani. Saban, vëtë 300 euro, po i bërë. Ajo tromba juaj ka qenë më mirë? Ajo që keni ra 7-10 vite? Ka me të kuni, se instrumentin që ti bish, thos pra, thotë e zefkuti një vëshiti, bjeri net njën gjithë kush. I bjenë në ronë, nuk njën kush edhe gabari bërtet për se venë vesh i kush.
çfarë këshillash dhe çfarë që thashën ty, mesazhesh kanë dhënë? kur ai tak, kur pëse ti ditë prej dish, ai bjeshte që trombe parë në orkestër të asamblit. Po. Ai me Poco Rubato. Apo më dimon të që këtë Poco Rubato në të që kam shuthet. Thash, marë mjeshtër, mu pa më vjetë zërë, ishe të vjeshme kërës. Më vjetë zërë, mu. Me ardhmet mësu ty. Janë kujtimet pashlyshme, zotin Pa i Jazo? tha mërne, ja, dakord, unë thash nuk përitej, po diftejsen, aja me një vemenje, për gjashtë, Ka një pushim të shkurtër. Zotin Abdullah, vitet kalojnë, por ju jeni në formë shumë të mirë. tash ti, thashën ty, ishte 130 vjetori në 2008 I bandës. e bandës formume. Bora vesht, shkova, jo tham, nuk kjela fonde me orkestru. Një Mustafa Byla, të në e ty tha, këtë tha, Marshala Bukurishata tha, një orkestrej thërë Paqin e Abdullahit tha, është vera, E përshëndesim profesor Alhamdi. Mustafën. nuk vlerë bera. E pra, sa Jenë, gabime bëhen? ardi ka pa gjithmonë, Po. e të rio. Megjithatë, Unë kam qyrë vitet- vetin pa. megjithatë vitet u shqejnë me këto kujtime të Shkuva atje, mrekullueshme. ishte në zhuri, Hakim Kajka. I rabe, dorë rakulli. Zati Abdullah tha, i fjallë kam me ty, por na mjeshtër. I gjanë keni e shkëdërën, a mjeshtër. Mas me të përdu instrumentit, përdu shpirti. E da merë me zërë, do të e. Sa bukur. Zotni Abdullah, ditët si kaloni tashti? Sa interesuar jeni për muzikën, për njerëzit Ata që me merren me nisen jemi prekon Mhm. që 60 vjetori i operës. e operës Nuk u përkujtu. Ne kemi përkujtu këtu në radio, Nuk po më është bonin dasht. nuk më bolin ftesë. Nuk kanë bërë një as ftesë, ja. aktivitet. Tërë ju ka veçantë. dhonë kaj flet lavdrimit për Kjakova. Mosh më ka dhonë kështë gja. I tham vetë, për pa kënë koha partijës, kam diken të prekur, po këtë deshin, pa ka dhe si ka e pur. Kur e një fund veti, që kam nevoj. Unë futin informacion këtë dush. Në bëndë të shëra këtë ta që dy. Mori, Po ju njeh gjithë Shkodra. Ju thatë ju kanë pagzuar me atë emrin që erdhi si natyrshëm nga goja e djalit tuaj, jam djali i Dull Boris. Dhe ky zotni këtu që sot që pas jetën e gjatë, që na solli kaq shumë kujtime të bukura, që solli këtu aktivitete, emra njerëzish po të një. mrekullueshëm. Pa qetën e gjatë, mos i numëro fare vitet, qofsh i nderuar, zotni Abdullah, mes njerëzve tuaj të zemrës, paçi gjithmonë në jam të bashkësi. shpen për kur gjësem. Unë nuk jam tut kur gjësemit. Notën e kam jo shumë mirë. Pra, dhe i keni pasur sukses. Shërfegjit me sy e kam pa dhe kam kalu fjell. Mm. Edhe i kam ra. Edhe kam shku në kuta shumë lartë. Bile, pa të bëjmë qesh. Po bo takimi e këngëtarëve të ri në Lezhë. Po. Mirë, po. Mos i bëreja, më në thëbala, ka kënë marakli me voka i mërëmje, edhe që i në shien. Nga me. Driti bëhë shpirti,
mjeshtër Deda. Leonard Deda. Edhe mirë po, me tyra Fisherbornish. Po. Mara vetë trobën. Që da mira, tha. I thash vetën. I kam, shkodroni. Ku përnën ti? Që të nalitet? Unë i thamë në fadjes majore. Po. O që unë kam. A di gjash fadjes majorja? Pa mare, ja që ka gjash djesis. Po të jifje notat e. Po si ta men me në thënë ty mjeshtër që baba s'mi dit, unë vi këtu, para të jetë. Me interpretu. Me interpretu. E para herëthet që i njëthet, trombist që i bibi gjash djesis. Tromba ka bemolla. Po mirë, çfarë këshille do të jepni të instrumentesve të rinj, artistëve të rinj, zotni Abdullah? Për zoten më motër, artistët e rinj, nuk ju interesën dhe për kanë halë për qefit muzikë gjesë mira, për me eksitu nervat e vetë, për femne se për njërës, për që kam pasë qefta për. Muzika popullore dhe klasike ka qenë në themel të shijeve tuaja. Pasi ka kënë muzikant i mirë, ka kënë Gari Tahivi, që joftë. Po, si. Arabet i gjeshpirti, pëse i ka bëj fje vedit me se... Ja, njëra kesh me thote, ka dhe ka shkru po mirë. Më thote mu, nuk i bjetë trobës, kështu si bjetë ti. Një më gani. Më thoi, Abdullah ty të thoi gani. Se cili ka individualitetin e ti. Edhe neshe, në 64-shin, takim komtar bondas në Elbasan. Po mirë po na ishim Gania, Aramet e Gjeshpjeri, Deti Bashpjeri, Gjer Halili, edhe unë, 3 trombat e para. Ta si da, të treve na tha solën. Mondej, vendos mjeshtri, ti me bëj këtë, ti me bëj këtë, ti me bëj këtë. Edhe neshe, edhe, i ra Gjoni, si Gjoni, neshe, ma bëj. I ra Gania. Këtë ko, faleminderit së Zotit, më qënë Zotit, të robindorën e vengoj. Të i ra Gania, tak, blokohet. Bukina. Ku blokuaj e vazhdova unë. Çfarë mjeshtrash. Mirë. Ta shti, i ke tu, për ditej, ishe në gjuri, këtë, Kara o bospa, Elbasalli, mjeshtër. O që prej gjurijet që ishte, erdi, vjerëvar ta po dhe i faqet. A ka mundësi dhe të në botën kam qëtit, si e së dove mund. S'po të mërë vejnë e kërë gjothash me ju. Kjo është mjeshtria. Këto mjeshtri më vjen mirë që e kanë ushqyer mirë shpirtin tuaj. Ata shok të në rëka po thamë, duha bas ishit e blo koritve, javër që koritve. Që kam pune. Mirë po, i kam thoni fjallë. Gani, në dhe jena kojshi, jena dhe shok, jena dhe gjifej. Nuk të kanë ty me më fygu. Ja, këto nuk janë, këto janë bashkëpunime. Nga njëri tek tjetëri. Unë du pi naftë dhe supë. Jo, dhe të zëti, jo marë zëti. Zotni Abdullah, unë ju falenderoj shumë që erdhët sot me këto kujtime, me këto dëshmi të gjalla të aktivitetit tuaj, por edhe respekt shumë i madh për gjitha ta mjeshtra që ju përmendët gjatë aktivitetit tuaj, gjatë aktiviteteve që janë zhvilluar këtu në qytetin tonë.
ishte shumë kënaqësi. Ishit dhe jeni Tash pa di kthej një ndër edhe një gjë të bukur po, në 64 me banda në Elbasan. po, Në listë Portugaleve, Ministria organizoi një banket. Po. Deri i bëu shpirti praksh, edhe se rrërojnë dhja kemi në zonin. po, muzikant shkodran, po që ka jetuar në Tiranë. Shumë, po, edhe shumë. A i ka tash 20 vjetë që shka në Amerikë, Mhm. pa këshera të deshit. Tu nej, tu pinë atër. Abdullahi atu nej me anmikun më të balin tin. Këtë kam shok më në thonë. Jaba me mu, pse vo që jeti. Unë të kam bën një atë që ty nuk qëken menja. I kam thënë pipi mitër Jorgjit, që bërë të në dokumentat. Po të ftetu që i bërë të kënë. Mos e disë, se më prish orkestrë. Pasë natën e vorrit, e njerë mos pa që, jo më thotë që, o qënë kam së rria, masë marë pak, ja, me apre iniciativet. Se ma, ku kishtë arë ma kënë në Shkodër, ku të morën konservatorin, e neshë, Këto janë... unë, thashë, shkoshe studioshe, u plak mjeshteri edhe nuk dilte mu në band heret, po edhe, unë më në shkoshe në klub pasit shanto, ja të dhe rrugi që Po. e shkoshe bishe, unë verë, në këmish, në kalatjere, të në e kështu. Mostafa Krandja, Albert Paparisto, deshe, një 5-6 vetë, to për asë kësi në ardhë. Me thonë që faqin Shkodër, kanë në gjuhë qakja të robëmër, se për qefi, bos edhe ka prishën i Qajkovskit, nga liqeni mirë, pira, Edhe pjesë me ritëm të shpejt. po, dhe lek, që të po, ne që, unë, marrë pjesën e ullat rëmën, që e shaf, më falë, mi thëmë, je bash lujtët, për që studion? Për qefi. Që s'kja në Tiranë, për që? Në kena që zhjele, në konservator, se s'kena pas keme që. Në kjam thënë gjithë për konservator. E dim në marë që të kena në gjuhë, aj, mos në Këto fakron, janë vlerësime. Këto janë vlerësime. mos në shumë. fakron dhe. Dhe tha mu tha, në gjekto, ku dërbit bo mirë. Ke barë thë në Tiranë, thë, që me këtë di këthejnë, në thë, atë më ke, hadit e unë, edhe ti gjeve të tjërë. Unë e kishe që shpini me Hamid Beqen, ishte në komitet qenëror, Po. edhe mirë, po, ko me shku, të Hamidi marë fjallë. Që e marë, jo, është, ka po dhe kuje marë, që me kanë marë, thënë vetër. Më kanë në thonë, thënë, kanë vëjnë kapelet madhe, po mirë, po nuk di si me zvoglu. Që, kështu, thëmë, mjeshteri, Mostafa Krandja, me këta, ka një gjuhë të ratë rosë, ka thënë, hajde, në Tiranë bënë dokumentat, e qojmë jashtë shtetit, konservator. Neshe, në Tiranë të Hamidi, a i roja, a dhe këti, a sa ti s'ke nevoj, thuj, ka ardhë filani, kur mundet marrë me taku. A i fënë e marrë bërë, fillë. Hemër që që të ka qitë më, drejtë me bëha, zëtë një me zërë, për nuk jem. Pse mërë, kështë shumë mirë, thë. Një sahati ke marrë dhe këtë mi marrë të në dokumentet e ke gati. Në ministritë bëshë betë. Të gjitha, po. Këta dhe të komisionit dhe që kërkenë të thët, jenë të në dakord thët. E mërëse, bukëri, shkova, tila, tashti, ishda ija, dheri t'i ba shpirti, ishte Ministri të Arsimit. Po. Edhe bjerë, po, shka jonë, t'ishi pathet, i mërë t'ishi dokumentat
Ademerada I thoshin ati, ishte aty, sekretari Po. ministrisë. Hinte dhe pipi I jeqen dokumentet pse ka marrë preka masenis që t'ishim në. Po mirë, po doli ti ishi po më nervës. Megjithatë, ju nuk shkuat. Ja. Jeta juaj Jo. ju dhuroi shumë duar trokitje. Do t'ishte ndryshe mbase, nuk e dim si do t'ishte, por edhe kjo jetë që ju keni bërë, jeni kënaqur që keni këtë mirënjohje, që keni këtë dashuri nga njerëzit. Ju thonë Unë kam pas një repertor popullor, Mhm. që pak instrumentista kanë pas, se thash kam pas mjeshtrin, edhe I bërë të gachme për ti, Po. ata tekstet. Nisi, tash ti, jam darshëm në pedash, të helikopliku. Po. Që Barbarashka ka pas e kine, realmente I gjithë shpirti. Po. A deshe, Abdullah, kanë marrë orkestër tjetër, thët, ti me marrë tromben, kënë edhe shok tjerë. Kur të mërojnë dash, po thëtë, dona banenja 5-6 vjetët, më këdash. Atë edhe, sa që pa thëmë. Deshe, aty në dërshim, një plak, El Basalli, I qeni asaj orkestrës, I letër, kongin bubullim të shkomi kavajs. Ata se dizi, I shafur bërë në bidjet. Që keni bërë, thë? He, keni betë po hamara, jam marrë, thëtë, marrë Abdullah, thëtë, po që na parë gjithë, që thëtë, I këtë vjetit I diri për qëtën, në si dina, me ta thonë detën e shpirtit. Që dënë, thëmë, bubullim të shkomi kavajs. Po të dore do, laseti po. Po që jori, gjithë të zhvërish. Ti vem shë du më thëmë, që tëra hesapet. I dhe basat atyre, ti vetë solo. O quaj plaku, edhe më pote, thë. A bas dhek shkolla, thë. E mbyllim me këtë kujtim të mrekullueshëm, unë ju uroj jetë të gjatë, nderim pafund, mirënjohje, dashuri mes njerëzve tuaj të zemrës, paç gjithmonë këtë dashuri dhe respekt si të shkeni. Sot në studio ishim me një nga instrumentistët e hershëm shkodran, dëshmitar të veprimtarive të shumta, zotin Abdullah Haxhia, por I njohur me emrin Dul Boria. Faleminderit shumë.